Thank you very much. Faleminderit shumë. I know I don't deserve this. E di që nuk e meritoj këtë, megjithatë e vlerësoj së tepërmi. And there are two ways to be honored by your federation. Dymyra për të nderuar nga federata juaj. Njëra është për të fituar medalje dhe tjetra për të qenë kryeministër. Kështu që unë nuk fitoj dot medalje, tepër vonë për këtë gjë, sepse Pirro Dhima nuk mendoj që unë isha talent në ato moshë kur mund të kisha ngritur pesha. Kështu që faleminderit për këtë dhuratë dhe do ta mbaj me krenari, me nder dhe gratitude. Me shumë mirënjohje për presidentin, por edhe për të gjithë ju. Faleminderit.